U largua me Mikelën, Samiu, thumba Erionit, për shtate e Merushën. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Ditën e sotme në përputhen Samiu ka bërë një deklaratë të papritur ndaj Erionit. Ai foli për Rushën dhe Erionin pak javë pasi ky i fundit u largua nga programi Çift me Mikelën. Gjatë emisionit të sotëm Rushja u shpreh e pakënaqur me rrugëtimin e saj duke thënë se për momentin asnjë nga djemt nuk po e zbret në tokë. Nga djemt nuk i prisja këto agravime ndryshime, nuk e përshkruaj dot, ndonjëherë ndihem mirë, ndonjëherë keq, nuk di çfarë të bëj. Kam mbetur në një dilemë të madhe, jam në qell për momentin dhe nuk ka asgjë që mund të më zbresë në tokë, tha Rushja. Këtë moment ndërhyri me njerë Samiu, i cili tha i bindur se vetëm Erioni e ka përmbushur Rushën dhe ajo ka patur pëlqim të vërtet vetëm për të. Erioni ka patur kimi me Rushën dhe kjo nuk po gjen veten me dikë tjetër, është një tip i vështirë dhe nuk mund të përshtatet. I vetmi që ti kishte plotësuar kriteret ka qenë Erioni, u shpreh Samiu. Rushja kundështoi me njerë duke thënë se Erioni ka qenë nga pëlqimet e saj, por nuk e ka përmbushur. Unë nuk pajtohem fare, Erioni ka qenë nga pëlqimet e mia, por jo se do më përmbushte. As nuk më ka përmbushur, tha Rushja. Rushja dhe Erioni njiheshin bashkë që jashtë përputhen. Pavarësisht të gjithave, ata nuk dolën dot çift pasi Erioni doli çift nga programi me Mikelën, duke vendosur që të vazhdonin njohjen e tyre jashtë. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.